Prokuroria e posaçme ka kërkuar burgim të përjetshëm për Aurel Hoxhallarin, për akuzën e vrasjes së Devi Kasmit, si dhe për implikimin në trafik droge. Prokuroria e posaçme akuzon të pandehurin edhe për mbajtje pa leje dhe prodhimi të armëve, armë shpërthyesve dhe municionit, prodhimin dhe shitja e narkotikëve, kultivimin e narkotikëve, si dhe grupi strukturuar kriminal. Në lidhje me vrasjen e Devi Kasmit, gjykata ka mbyllur në burg përjetë edhe ish policin grek Eftimios Eftimiu, i cili besohet se ka pasur rolin ekzekutorit. Togat e zezat të apelit të GKK-s dënuan me 33 vite burgim të bashkëpandehurin tjetër Elton Halipajn, i cili dyshohet se është personi që i siguroi grekut mjetet për të kryer vrasjen. Sipas pak, dyshohet se Hoxhallari ka pasur rolin e porosicit për kryerjen e atentatit. Vrasja e Devi Kasmit ndodhi më 29 janar të vitit 2018 në rrugën Kongres i Manastirit në Tiranë. Krimi dyshohet se ka lidhje me prishjen e pazarëve të kokainës në Francë dhe Spanjë. Më herët, Hoxhallari është arrestuar edhe më 10 janar të vitit 2015, i dyshuar si porositës për atentatin ndaj pajtim Serianit. Por më një shkurt të 2015-s, gjykata e krimeve të rënda e la atë të lirë për mungesë provash. Në vitin 2020, Hoxhallari u bë subjekt i operacionit Forca e Ligjit, ku policia i dërgoi formularin për justifikimin e pasurive.